Kush do zgjidhet? Tek do zgjidhet tuja. Forumi më lart të Partisë Socialiste. Çfarë nga kryetar të organizatave? Kush do zgjidhet? Se forumi kryetar të organizatave kush do zgjidhet? Zgjidhet më njerëz do të klozi. Zgjidhet më njerëz po pyeta bileka ja po i merrni vesh në asamble. Po, po, me zgjidhen me metodë që ne... Si larqotë një një kohë. Kretarë e Partisë Tiranës, kretarë e Partisë Tiranës, sa të e zhjetën presidium, pasa nuk e zhjetën të farë. I da një fjallës clear. Edhe ne bëmi proces, i cili nuk ishe i proces me imbyllur dhe në analizë nga 10 vera. Jo, më gjithë, proces me imrime më qatë do të bëjë demokratik shumë. Partije në Partisë Tiranës. Ure, demokratik shumë, me mërë, e mërë, nuk ka zjedhë, ishë, demokratik shumë. Do të para njerëzë, para qitë platformë, nuk diskutua. Blindat me vete, blindat me vete, banat me vete. Dhe kjo më qenë të kutit vëtimi, e kush votojnë. Këta bën ato... Këta vazhdo punë, troj demokracia. Dhe mbrona koma, këta bën ato procesin e primarë. Këta bërë me qesh gjithë më shkruan. Kush votojnë, kush votojnë. O kjo se rofsh që në bërë me qesh gjithë. Rofsh që në bërë me qesh gjithë. Këmi me qesh nga mërë, qesh. Qesh, qesh po, qesh mirë i qesh po. Qesh në blindat, në dakor një të qesh në blindat. Dakor, dakor, dakor. Blindat për banat, në dakor një të qesh. Po qesh, sa të temë, qesh. Pra, duhet që të fitoni dhe të punon. Ne e drejtojmë të finalize. Bile, ju ndroni, jo të qesh i funit, jo. Ne fitojmë dhe qesh mirë a që zbën zjerë. Ne fitojmë dhe transformojmë. Ne fitojmë dhe bëjmë analizë. Ne fitojmë dhe pravë që një. Blindat, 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 blindat,